Me urdër të spak dhe antiterrorit në policinë e shtetit, gjatë dy ditëve të fundit janë shoqëruar rreth 20 persona, ish antar të Mek Mujahedinëve në Shqipëri. Hetimi ka nisur pas dyshimeve se këta individ ishin në shërbim të autoriteteve iraniane për spionazh. Me urdër të spak janë kryer edhe disa kontrole banesash dhe zyrash ku qëndronin këta persona dhe kryenin aktivitete të ndryshme. Dyshohet se ata ishin të infiltruar nga regjimi i Teheranit.